Përdoruesit e internetit në Tajikistan nuk kanë arritur të kenë qasje në më shumë se 200 faqe të internetit, përfshirë edhe ato sociale si Facebook, YouTube dhe të tjera. Mediat ruse dhe të Tajikistanit pretendojnë se ky ishte një bllokim i bërë qëllimisht nga ana e qeverisë, pasi që opozita i ka përdorur rrjetet sociale dhe internetin në përgjithësi për të thirrur protesta me 10 tetor në Dushanbe, por zyrtarët shtetror kanë mohuar se kanë bërë një gjë të tillë. Në Pakistan është mbajtur pushim shtetror 3 ditë për nder të festës së Bajramit, festë e muslimanëve. Në kryeqytet në Islamabad, festimi kryesor është mbajtur në xhamin Feisaj, ku një numër i madh i banorëve ka marrë pjesë. Zyrat qeveritare, bizneset, të gjitha kanë qenë të mbyllura, ndërsa njerëzit si shenjë sakrifice kanë prerë kafshët. Në veritë e Pakistanit, përfshir edhe në qytetin e Peshavarit dhe në disa zona tjera, Bajrami është festuar një ditë më herët. Në qytetin Almaty të Kazakistanit, aktivisti për të drejtat e njeriut Galim Agelov ka thirrur për referendum mbi planet e qeverisë për të hyrë në bashkimin doganor, i cili udhëhiqet nga rusët. Duke folur në një konferencë për shtyp, ai shprehu kundërshtimin e tij ndaj këtij plani. Qeveria e Kirgjistanit thotë se do të bëhet pjesë e bashkimit doganor i përmbyer nga Rusia, Bielorusia dhe Kazakistani, dhe një gjë e tillë do të realizohet në vitin 2015. На мой взгляд, ну, несколько... Она говорит. Qeveria Gjorgjane ka ndryshuar politikat shtetërore mbi shitjen e ilaçeve. Në shtator më shumë se 4000 ilaçe kanë qenë për shitje për çdo që ka pasur në dispozicion vetëm një recetë mjekut, përfshir këtu antibiotikët dhe ilaçet kundër depresionit. Sot qeveria ka lejuar që përsëri qindra lloje të ilaçeve të shiten pa pengesa, kjo si rezultat i një proteste publike. Dhambi do lajmet e Radios Evropa e Lirë.